E tek sa vizituam teatrin ashtu të zbrazur, na kujton se shpesh e kemi parë ashtu. Madje shpesh edhe të prurosur nga mungesa e aktiviteteve. Por jo vetëm teatri, tek sa na fol edhe për faturat e papaguara. S'mund mos na vinë në mendjen 100 vjetori pavarësisë. Ato ditë që mbushën Vlorën me qindra e mira të ardhur nga të gjitha trevat shqiptarëse. Qindra e mira të ardhur në këmbë me kuaj, autobuze, automjete private, për t'i dhënë Shqipërisë, shqiptarëve, veçanërisht rrugënjatëve në sofrën e tyre, shkëlqimin që kishin nevojë për 100 vjetorin. Vitin jubilar të pavarësisë së tyre. E përpos kësaj, sikundër pasqyruan mediat, Kosova e kudo ku ka shqiptar uskuq na do ditë feste të madhe të shqiptarëve. Po ne ç'bëm, ne vlonjatët. Ç'bëm për 5 vjetorin e Kosovës. E tashmë që nga drejtuesit e teatrit të Vlorës na faktohet se s'ka fonde, e se kanë ende borxhe. Kuptuam se Vlora heshti të dielën e 17 shkurtit. Vlora heshti tërësisht, asnjë aktivitet, asnjë koncert, asnjë simpozium. Do të shkruante me të drejtë një intelektual vlonjat në rrjetin social Facebook. Atë ditë sa komentuam, për të mos u bërë mbase dashakeqëse, për t'i dhënë Kosovës në edicionin ton hapësirën e duhur dhe shkëlqimin që duhej. Por sot po, s'mund ta lëm pa koment. Në moment që një drejtues i kulturës në Vlorë fakton se s'ka fonde, se s'ka investime për kulturën, se ja lëm pa paguar faturat e aktiviteteve të 100 vjetorit. E ndërsa Kosova festonte 5 vjetorin e pavarësisë, Vlora heshti. Pavarësisht lodhve, këngëve e valleve që kosovarët me mira vërshuan në rrugët e këtij qyteti vetëm 2 muaj më parë. Ndërkohë që aso kohë, drejtuesit e bashkisë i përdorën për të dalë në media për shohun e tyre të radhës. Ndërsa në 17 shkurt, kur ata, kosovarët ishin bujtës së urimeve, drejtuesit e vlonjatëve heshtën. Asnjë urim nuk bëri bashkia e Vlorës për 5 vjetorin e krijimit të shtetit të pavarur të Kosovës. Asnjë aktivitet zbëri teatri apo institucionet tjera kulturore në qytet. Madje asnjë notë urimi nuk u drejtua në drejtim të Kosovës. E ndërsa kosovarët pushtuan Vlorën ato ditë feste, bashkia këtë Vlorës me në krye kryetarin e bashkisë zdenjuan as të uronin në 17 shkurt. Pasi fundjava në Vjenë, duket se ishte më e rëndësishme se 5 vjetori i themelimit të shtetit të pavarur të Kosovës. Pasi pushimet ishin më të rëndësishme, qoftë edhe se një aktivitet modest që të mund të organizonte Vlora në 17 shkurt. Edhe një herë, drejtuesit e bashkisë së Vlorës dhe kryetari i tyre faktuan se teoritë e detit kuqezi, thënë emocionalisht gjoja në 100 vjetor, ishin metaforat mediatike të radhës. Vlonjatët duhet të nderonin Kosovën në vitin e saj të 5 të pavarësisë. Institucioni i bashkisë së Vlorës që u nderua prej tyre duhet t'u kthente nderin. Po kush është kashmirnjohës aty? Askush. Ndaj si çdo event tjetër i rëndësishëm për historinë e shqiptarëve, por që si jep shkas për politikë gjikës zerohet, skonsiderohet dhe kalohet në heshtje, ashtu si u kalua 17 shkurti, festa kombëtare e Kosovës.